Është çelur festivali Vallja e Yjeve në qytetin e Pogradecit, një event tepër i veçantë që zhvillohet për herë të parë në qytetin liçenor, ku ndërthuren muzika klasike e moderne me poezitë e bukura të Lazgushit. Instrumentistët më të mirë nga Shqipëria dhe jashtë saj do të performojnë për 4 netë me radhë, këngë pogradecare shumë të njohura për të gjithë. Për herë të parë do të vinë për publikun edhe materiale nga autor e kompozitor pogradecar si Lazgush Poradeci, Kristaq Koçi, Raimond Gusho, Ajet Kiçi e shumë të tjerë. Festivali Valle e Yjeve, i cili ka startuar sot, do të zhvillohet për 4 netë në qytetin e Pogradecit, këtu në Odeonin e qytetit, dhe do të ketë një larmi aktivitetesh, duke filluar me koncertin e sotëm që ishte një koncert me muzikë klasike, me pianistën e mirënjohur Dorata Lazo, e cila vjen ekskluzivisht për këtë festival, dhe me një kuartet harqesh të cilët luajnë gjithashtu material shumë të bukur. Nesër do të jetë sërish çmbrëmje, le të themi, e ndërthurur midis muzikës klasike dhe asaj moderne dhe letërsisë lazgushiane, sepse ky festival është konceptuar prej fillimit si një bashkëpunim, si një ndërthurje midis letërsisë lazgushiane dhe muzikës klasike. Patyshim që ne si grup organizator kishim si qëllim evidentimin e më tepër të poezive të bukura të Lazgushit, dhe duke ndërthurur të me muzikë klasike, menduam që do të ketë një frymë më të bukur dhe më të mirë për Ardarsit. Sot është nata e parë, do performohet muzikë klasike, nesër do performoj unë, do them diçka, çfarë kam ndjerë unë, si jam ndjerë unë kur babai im fluturoi në parajs, dhe do them pastaj diçka se çfarë ka thënë babai im për gjeniu shqiptar, sepse për mua, ma do mendja dhe për shumë të tjerë, i matë është një gjeni, dhe gjeniu është ai që në përkëmb të gjitha interesat dhe sidomos ato materiale, gjeniu është ai që i beson përhumbësisht asaj që krijon. Dhe vetë ky festival dhe sot që promovohet i mat pas kaq vjetësh tregon se vlerat nuk vdesin. Ndërsa për pianisten Dorata Lazo, e cila çeli këtë festival në natën e parë, qyteti, liçeni dhe poezitë e Lazgushit përcjellin ndjenja të veçanta. Unë vërtet sot erdha për herë të parë në Pogradec, por Pogradeci është vërtet një perl e vërtet. Unë jam shumë e pasionuar mbas poezive të Lazgushit dhe ky festival quhet Vallja e Yjeve e Lazgush Poradecit. Kemi 4 koncerte, sonte e nis vet me një koncert recital. Pjesa e parë është promovimi i muzikës tonë shumë të bukur shqiptare. Pjesën e dytë do të luaj me kuartetin e radio-televizionit shqiptar Tiranë, koncertin numër 2 të Chopinit. Kjo është një ndër koncertet më të bukur, më poetik, e gjitha poezi dhe i përshtatet liqerit, i përshtatet Lazgushit, i përshtatet Pogradecit, që është vërtet shumë romantik. Pa ta një pritje shumë të ngrohtë, jam shumë e lumtur. Krahas muzikës klasike, mbrëmje do të kenë edhe interpretime nga poemat e Lazgushit dhe gjithashtu grupe isopolifonike. Ky është edicioni i parë i këtij festivali që synon të kthehet në traditë për qytetin e Pogradecit.